Qytetarët protestuan për herë të dytë para bashkisë të Tiranës, duke kërkuar dorëheqjen e kryebashkiakut Erjon Velijaj. Protesta organizuar nga Aleanca për mbrojtjen e teatrit, pas arrestimit të ish-zyrtarëve të bashkisë së kryeqytetit, u tensionua edhe më shumë, kur protestuesit arritën të çanin rrethimin metalik. Ata tentuan të kalonin edhe kordonin e policisë, por pa sukses, pasi në ndihmë të kolegëve të tyre, erdhën edhe forcat e ndërhyrjes së shpejtë. Situata u tensionua pasi antarët e Këshillit Bashkiak të Opozitës në Tiranë nuk u lejuan të futeshin në ambientet e bashkisë për të dorëzuar kërkesat e tyre zyrtare për mbledhje urgjente të Këshillit Bashkiak dhe interpelancë me Erjon Velijajin, si dhe një auditim i jashtëm. Për këtë të fundit, opozita thotë se ekspertët e pavarur duhet të bëjnë auditim për buxhetin e vitit 2019 deri në vitin 2023 të Bashkisë së Tiranës. Protesta e cila filloi rreth orës 11, ku nuk munguan dhe eksponentët e Partisë Demokratike, u mbyll pas rreth 1 ore 30 minuta me paralajmërimin se të tjera protesta do të zhvillohen para Bashkisë së Tiranës.